Men një lojët Mars 1990, e kemi pas formu këshidhe, iniciativë për formimin e në ndegës e LDP-s në Ljubisht. 11 Mars. Natë këshedhë, natë kryesi, dhe shpak të deri sa ti më mos flasë kështu, jo, jo, së është problem, kështu, natë këshedhë, kemi qenë une si kryetar, Shaban Shakiju, si sekretar, dhe më thonë që jemi të gjithë, Fadil Gjumshiti antar, e që Razvemi arkatar se e kalohë në valë, e sa tasimi, Gjelal Mustafa, Muadin Azizi, Milaj Mashimi, Maksut Maksuti, Ali Idrizi dhe Rushdi Qeri. Dhe më thonë që ta një mëdhë veta jemi zgjellë në këshkës e parë e një cusë për formimin e nëndegës dhe dëkës në Ljubishtë. Që këj këshkë e një cusë kemi punu deri me 29 prellë e kam qëtu. Me 29 prellë i kemi bo një farë si konstituim i nëndegës, që është të tërë që nga tërë atë farë termët, edhe i kemi pasë veç një ndryshim. Ndryshim nga qenën, Milaje Mashimi, tha përshka që shëndetësore dhe përshka të moshës, ta hiqet, edhe në vend ti, i kemi vendosë bejt bilatë. Unë e parvejt e kemë lezu statusin edhe programin se kemë pasë. Unë nëse më besëri, nëse nuk më besëri, po tashmi kontrolu këtë dokumentat, se kam të një mori dokumentat, edhe thash ka të flasë, kam qëtë me folë më shkorë, po me dokument, apo edhe, po me dëshmi, mos flasë këtëron, se e di që kjo për e udhë, sot jemi gjallë gjithë. Pra ndaj, gjdo deklarim i jemi jashtë aty në rjevat, apo punëve që kemi po në të dhe në shka që e pa dëshiru shumë në shkërtu, ndështë edhe për mund, po edhe për ju. Pra ndaj, do të mundohëm, ti përshim kështë në gjarët e vërtejta, në gjarët që une ka morë pjesën të, në gjarët që nuk ka morë pjesën të, une për vetë nuk jam më përgjish për ata. Pse? Se s'ka morë pjesë. Tash, kështu të doshtë tam i përmenë që të farë këshillat, që i kemi pasë, besoj që edhe këta tjetë, para folësit e mjeti përshik ka përmenë, se tash punë e ju në orientu këta në në këshillat, e kemi pasë shumë manë, se si se dhe këtë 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 dhe të tyre në rektu, apo obligime që ka pasë. Kështu kemi pasë këshillin për solidaritet, i cilë jo kujdes dhe më thonë, nëmër një, për kujdesi ka pasë në fshatë këto, rastët sociale, rastët që jënë konë ndështë edhe të smundë, ka pasë me smundë djetërona, i siguru në i barë, në dishka, kemi dërzu, kam këtu edhe platë dhona, kam edhe, dhe me thonë dhona faktike që janë me faktura jo që flasë këtëronë. Këto të mira materiori janë blidhë në brenda fshatit? Në brenda fshatit, në rëndë parë, do me thonë në rëndë parë, i kemi pas kërkesat e fshatit i mbulim. Do me thonë, kam fakte, do me fakturat i kam, edhe shifrat i kam, sa kemi mbledhë. Mas kësaj kemi pas kështë këshillim për informim. E thash pak më herët që gjdo kush që oma tretu, apo ka pas problem me okupatorin, me këta sërbaslat, me pushtet, me shmet, do me thonë, qëtë kush e kemi lajmru me një afat shumë qëpejt. Shumë ka funksionu dhe shumë o koni besumë. Përveç kësaj, kemi posë këshili për pajtimin e gjauqe. Po, këtu nuk ka funksionu shumë, se si u pajtu në të gjauqet mje, po nuk këkon këshili vetëm për pajtim të gjauqe. Apo me pas një funksion dheri atë dhe të sajnë në kryu, se tri gjau që janë pajtu në Ljubishtë. Mje po që këtë këshili për pajtim, do më thonë është jo veç i gjauqe, po për pajtim dëmë nga të rajës këtë kemi pas. Në këtë këshel, po të kalëzaj drejtë, këmë përnumë dhe unë e koqë shënë, shkaku i autoritetit kërëtavarit.
Tjetër, të shkoj pak si me, me radhë, kështon, e kemi pas në këshillin, por këthem të shqiptarë, këtë këshillës nga ka funksionu në përgjëpët. Cëllë ka qenë qëllimi këti këshillin? Qëllimi këti këshillin ka qenë që ne të bisedojmë me njerëzit që në shpërngull prej lobishtës. Në mërgem është jo? Sështë në pytje, po jo në mërgem, po ka pasë në përshkope, në përshkope, në shambo të amarë Ferizaja, po në Turqie, në shtetet tjera që kanë pasë, po kemi pasë një parë platforme që atë në mjë kriju kushte. Edhe do të befasohësh, kur dhe më thonë ta të regoj proces verbalin që e kam këto në letërur. Më i rëndësishmi që e kemi pasë, edhe ma delikati ka qenë këshili për vetë mbrojtje. Të këshili për vetë mbrojtje, unë për vetë kështu si kryetar, po edhe ne si kryesi kemi punu shumë me kujdesë madhë. Shëqata në Tereza, e kemi pasë edhe shëqata në Tereza, që ka funksionu si në ndenjë në bishtë, apo nuk di që i kanë qujtë këta ma bërë, nuk i di që në qujtë, apo kërësore na kemi formuar, e cila u kujdes. Kështë qauta, kjo vërtet edhe kjo ka përnu në këtë shumë. Unë përvejtë e jam i knashtë i ketë këtëne, në përshak kanë qenën si uheca, se atëherë nuk kemi pasë ndasi, nuk kemi pasë, dhe më thonë, në pykje së konë partija, po konë pykje, tash këto ketë janë në interes të fshatë, këtë janë në interes partijatë. Mirë po, këto këshila ne kanë lecu, ne e për kërësijës, po, shumë me kanë lecu. Këte këshili për vetë mbrojtje, këto kemi pasë të lashën më të modë, tash. Se në fakt, është këshilë ushtarakë, dhe më thonë, formacion ushtarakë. Edhe tash, këto dhe është me vepru shumë kujdesu. Të këshili për vetë mbrojtje, këto kemi pasë dhe më thonë të lojë. Shumë opënu një legalitet. Se për këshilin për vetë mbrojtje kemi pasë një të lojë e këgjëve. Unë e këmë pasë personalisht një të lojë e këgjëve mëkëtë. Këtë edhin edhe Buzoviki e dokumentoj se në të kohë po morë Azim Hajrici i Begunës. Po një, e lagjimi ka nëjë 3-4 ditë në Gjilan, në bordi i Laurit të nëmë. Ka nërë dhe kanë morën Adem Qarimit, Adem Nebuzovik. Po edhe ta është treshja, këta kanë ditë që nëjme të funksionu në treshë. Po edhe do më thonë, unë në të kohë këmë pas lidhje me Përgocë, me Buzovik edhe me Begunës. Edhe i kanë morë atë dhe, hajde, tash e kanë lypë edhe tre ishja kur dhe dje, Ljubishta. Këtë e dokumentoj edhe me qëkat dani, që këmë pas njerëz ndohët, edhe për thamë hapta satë, që nuk është në kuha për më mbrojë për shumë senën. Unë e jem ka unën për një të bëmë në borgë, jo dëse që e kini këta kam dokumenta që jem ka unë, po me nasu për një shkaku i dikori ku që e kini vestu për gjami. Edhe e prëmëte ka qenë prëmëtë në tjetër ka nërë policikë. Dhe gjatë dhe rili, edhe ke Azizi Mbjamin që ka të smijës, e Brukshin. E Brukshin Azizi, ko ka nërë të honë, me në po që jëmë ka më dorkë. Por këtë rastë, mëni me vetë edhe Adem numërën që e këmë pa osakve, edhe gjithë që kësha thamë me vetë, edhe por këtë rastë e ka. Rokon manifestim një atë detet. Kalej nuk dikosh Allah u barat në policia, e kem gjimja, shtezonën kërën e shërcitit patat, i zvinqës kërën patat, edhe qërkejt e kemë lësia vetë gjevote e nësut të shqytë. Edhe kanë qënë bërë? Edhe kanë qënë bërë. Ata që kanë posë për bërimë paracitë? Ata që në një bërë një. Edhe u kryu dhe më thonë një farë situate, jashtë zakonishme po edhe një situatë që asë kur se dike për fundimin ku do delë. Sa ta ishin të armatë, asë në parmatë, o së mirë po mosa e mave njerëzve. Edhe ndërko, më i mërën më shënime, u këthëj a i me mungë dhe të shajit i organizatorë. Po va, pajtë për në dhe pështënë në kjerë, mërën shënime të të njëftimin më mërën. Dhe ku vjenë asupi, thotë,
Së njëm të gjitha ata. Mm. Do qa që eshin, do amena, do të mena edhe, pa ushin në fjallin, edhe me sigurin nuk shin gjithë mirë edhe ata, edhe në këtë rast.